wow, wow, wow. Shull, Indian shull, kam shull. Kam vëti plash plush më bërë. Shull u bërë. Ku e le çadrën? Nuk e pas kam vënë re që më qënë kanë hapur pak këpucët Flori edhe më ka hyrë shiu brenda në këmbë. Ku e le çadrën? Në këmbë. Jo, jo, ku e le çadrën? Ku e le çadrën? Se ta marrin këtu. Ta marrin. Mos e lërë vënd e pa vënd. Jo, jo. Wow. Po jo, si... Çadra, ka thënë, dikush mbahet ose në sjetull. ose mbahet në gjaketa. Jo, mëse në sjetull mbahet gazeta. Gazeta libri. Nuk mbahet çadra, të mbahet këtu, Flori. O, Flori. Nga trova, nga trova. Mbahet këtu të bryllit, të para krahu, ose mbrapa të gjaketa. Nga trova. Po, kur sigur mos ta kesh me bisht këshu. Ku do të varesh? Di si e bëju. E ke harruar, ndoshta, ose thjesht do që të më kursesh mua. Unë e kam çadrën shumë të gjatë dhe pa bishtin që mund të varesh, pa të grepçin. Dhe si do të mbaj, në njëra rrugës kur s'ka shi të bezdisa e çadra. Edhe unë e fustu mbrapa si shpata e samurajt, për shumë. Ose kam çantën e fustet të kajo, lisja çantës. Te. Në këtë rast shpërndan dhe presionin në rrugës kur e se mos më afroni se... o, ja, dhe kjo me shpatën e samurajt. Mirë, do të fokusohemi tek hapësira e momentit, do të kemi tre data ditën e sotme, duke qenë se është një datë e rëndësishme, kryesisht për shqiptarët, por data të tjera edhe të rëndësishme edhe për shtetet tjera të botës, duke qenë se data sot shënon 14 nëntor dhe në 14 nëntor... E fillon Matilda sot. E fillon Matilda. Gjithmonë në 14 nëntor, Matilda e fillon datën e parë. Faleminderit, Flori. Jo, jo, nuk ka problem. Unë isha ta them edhe vetë, megjithatë ne zihemi kur janë datat e rëndësishme. Duaj datën e dytë, se është më e bukur. Mirë, dakor. Vetë përshtatet më shumë, sidomos kur bëhet fjalë për teknologji. Po, patjetër, unë ti e di që jam gjeni. Je gjeni, je fiks për këtë punë. Tani, në 14 nëntor të vitit 1908, u mbajt Kongresi i Manastirit për standardizimin e alfabetit të gjuhës shqipe. U mbajt Kongresi i Manastirit ose Kongresi i Alfabetit. Ka qenë një konferencë akademike në qytetin e Manastirit mes datave 14 nëntor dhe 22 nëntor të vitit 1908 për standardizimin e alfabetit të gjuhës shqipe. Data 22 nëntor përbën tashmë një ditë përkujtimore në Shqipëri, Kosovë, Republikën e Maqedonisë dhe në diasporën shqiptare e njohur si dita e alfabetit. Për para kongresit, gjua shqipe përfaqësohej prej 6 ose më shumë alfabetesh pa llogaritur 9 variantet. Të ndalemi këtu, ma? Të ndalemi pa tjetër. Ta gëzojmë datë. Kosova, Maqedonia e Veriut, po edhe shqiptar në mbarë diasporën, në fakt datë 22 nëntor, prej kohësht, pak të Maqedonia e Veriut, e ka patur si fest kombëtare, zyrtare, dhe i kanë dhënë dhe i japin çdo vit më shumë një rëndësi të veçantë aktiviteteve të ndryshme në kuadër të ditës së alfabetit. 22 nëntor. 22 nëntor. Marrë punën nga kjo, vitin e kaluar, edhe qeveria shqiptare vendosi që data 22 nëntor të quaj fest kombëtare në vendin tonë. Një pjesë e qytetarëve quajnë si ditë pushimi, relaksi nga angaritë e vazhdueshme të ditës apo të punës. Një pjesë e tjetër e qytetarëve shqiptarë sigurisht që e vlerësojnë për vetë atë çfarë përfaqëson kjo datë. Pra, përveç Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut që prej vitesh e ka patur tashmë si fest kombëtare, i shtuar edhe Shqipëria kysh prej vitit të kaluar. Super. Ndërsa unë Matilda do doja të shfrytëzoja rastin edhe mundësinë që na jepet, kemi të drejtën e fjalës këtu në televizion për të bërë ndoshta her pas here apelet, të cilat mund të vlejnë shumë, dhe meqense është data sot e alfabetit, do doja shumë që të gjithë prindrit kushtonin pak më shumë rëndësi fëmijëve të tyre tek ruajtja e gjuhës shqipe, tek të shkruarit, sidomos përpiqemi që gjatë kohës që komunikojmë me fëmijët dhe t'i tregojmë atyre që gjuha shqipe shkruhet drejt, edhe pa shkurtesa, edhe pa ÇKM, ÇPB, OK, FLM. KLM. Të paktën këtë mund ta bëjmë, pavarësisht punës së jashtëzakonshme që bëjnë mësuesit në përshkolla, ne si prindër duhet të edukojmë brezat e ardhshëm që gjuha shqipe të ruhet në mënyrë sa më të drejtë. E në fakt, Flori, i bashkojmë apelit tënd, por duhet të kemi parasysh se ndryshimet e mëdha teknologjike, avancimi nga ana tjetër, dëshira e madhe për të qenë poliglot, për të mësuar sa më shumë gjuhë të huaja, bën që her pas here një gjuhë zyrtare, në rastin konkret gjuha shqipe, të ketë të mbartur dhe të futen në fjalorin e saj të përditshmërisë fjalë të huaja, të cilat shpesh në konfuzojnë.
Pra edhe ne na është bërë rutinë të njerëzve që të përdorin fjalë të huaja dhe jo ato të gjuhës shqipe. Dhe kjo është edhe arsyeja pse në fakt krahas ruajtjes së traditës që ka gjuha jon shqipe, duhet që ne të kultivojmë të rinjt fëmijët, po edhe vetëm se jo të japim hapësirë që ne të jemi kraj librit. Pra si kur gjysëmore, 10 faqe, 5 faqe, çdo ditë mund t'i japim, t'ja dedikojmë vëmendje librit, atëherë ndoshta do të jetë pak më e lehtë për të mos futur në përdorim në gjuhën tonë të përditshme fjalë të huaja, por të mundohemi të ruajmë edhe të pasurojmë edhe fjalorin tonë. Bukur, i bëm ato që kishim për të thënë, kështu që do të shkojmë datën e radhës, do të fokusohemi tashmë tek vitin 1967. Pikërisht në këtë datë, shkencëtari dhe fizikanti amerikan Theodor Maiman mori patentën për shpikjen e lazerit të parë në botë. Theodor Maiman mori patentën për shpikjen e sistemit të tij të lazerit rubin, lazerin e parë në botë. Një lazer rubin është një lazer në gjendje të ngurtë që përdor një kristal sintetik rubin si mediumin e tij të fitimit. Lazeri u shkarkua me sukses në 16 majt vitin 1960. Në një konferencë shtypi të shtatë korrikut 1960 në Manhattan, Maiman dhe pundhenësi i tij, Hughes Aircraft Company, njofton shpikjen e lazerit në botë, ndërsa patentën e shpikjes ju dha 7 vjet më pas. Urime për lazerin. Lazeri në fakt, pavarësisht se ndoshta këto kohë fundit edhe mund ta kish kuptojmë se mund të jetë vetëm një përdorim, po bën funksione jashtëzakonshme. A bëhet fjalë për këtë lazerin që e qimet? Jo, më Flori, jo. Ai po flet për një për shpikjen e lazerit, pastaj se si ti lazerin e përdor në nevoja të ndryshme sociale, jetësore, shëndetësore, akademike, shkencore, etj. Kjo mbetet në zgjedhjen tënde. Mendova mos ishim te estetika, po pasi më qenë tek shkenca. Jo, nuk ishte tek shkenca, pra ishim te shkenca. Pastaj tash, varietetet gjatë viteve, përmirësime të ndryshme kanë gjetur vend në fakt në përdorim të gjerë të lazerit. Qartë. Po ty qartë, ty të shkojnë shumë këto mustaqe. Dhe bësh në një shpike. Jo, po flasë këto ngjarje historike, shkenca, si gjeni që je, a bërë gabim që të lashtë? Jo, së bërë gabim farë. Shtë kesh këshu me gjëra me shpiket më dhaja? Profesor, a, kemi të reja nga ty. Po pak më vonë. Mirë, ndalemi tek data e fundit e ditës sot me në 14 nëntor të vitit 1971, Mariner 9 mbërriti në Mars, duke bërë anija e parë kozmike që ka orbituar një planet tjetër. Programi Mariner u krye nga Agjencia Amerikane e Hapësirës NASA për të eksploruar planet të tjerë. Nga 10 ato mjetet në serinë Mariner, 7 ishin sukseshme duke formuar piknisjen për shumë programet më vonshme të sondës hapsinore të NASA-s. Bukur, këto kanë qenë 3 datat për ditën e sotme. Shpresojmë të kenë qenë paqë rëndësishme edhe për ju sa dhe për ne, të cilat i kemi përzgjedhur. Megjithatë, i kemi dhënë fokus gjithashtu prej fillimit të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri edhe kohës si jemi zgjuar ditën e sotme. Pikat e shiut kanë filluar që prej mesit natës, pra rreth orës 12:01. Megjithatë, kur jemi zgjuar, të paktën ne që zgjohemi herët e kemi parë që ka qenë duke rënë shi. Po ti nga e di që ka njësër e rrethorës 12:01, ishe zgjuar për ruaj, por ruaj e shiu. Unë Matilda bëjë kërkimet e mia. Bën kërkimet e tua. Qëfar ore fillon, qëfar dite fillon, sa është intensiteti, sa është forca e erës, sa është humiditeti. Po kjo është teorike. Teorike, po në praktikë si e për ti që filloj fix në orën 12:01 pika e pare shiu. Tani, me atë shka thë telefoni. Nuk është se ishe zgjuar në këtë sens. Se më ndova duke qënë se ti nga sote në vazhdim merë një tjetër status si profesor, më ndova, mos ke qënë duke përgatitur vetën për auditor. Jo, Matilda, profesorët flenë herët. Kështu që unë i më flenë me pullat, që të kështë qartë. Oke, gjithësësi. Pas iglës marim vesh nëse Flori të gjitha këto që tha për motin janë të sakta, apo ja?